Pasi u ekstradua nga Belgjika në Shqipëri, Leonard Duka, kreu I klanit Duka, dëshmoi para togave të zeza të gjykatës së posaçme për vrasjen e ish-policit Santiago Malko. 37 vjeçari dha shpjegime për akuzën që rëndon mbi të, atë të porositjes së vrasjes së efektivit në gusht të 2019-s, gjë të cilën e mohoi kategorikisht. Lajmin e vrasjes së tij, Duka thotë se e mori vesh nga policia, ndërsa të ndjerin tha se e njihte si shok lagjeje. Ditën e ngjarjes jam shoqëruar nga policia. Aty kam mësuar për ngjarjen. Kam qenë në lokal tek biznesi im. Në orën 10 mbylla lokalin, duke ikur për në shtëpi më shoqëroi policia. Si çdo ditë tjetër kemi ngrënë drek me stafin dhe pastaj kam vazhduar rrjedhën. Isha me vëllain Ervin Dukën në makinë. Bëri shenjë policia dhe shkuam në polici. 15 vjet më parë ndodhi njohja jon. Para 15 vitesh kam qenë në shkollë, Vërdall. Nga shoqëria e përbashkët na ka ra me njohë se Shqipëria e vogël është. Jemi nga një zonë, unë jetoja në Freska I në lagjen tjetër. Po të citoj, gjithë emrat e lagjes janë 200 veta. Gjithë zonën e njohë, të gjithë njihemi me njëri tjetrin. Duka nuk e mohoi nga ana tjetër njohjen dhe shoqërinë e gjatë me të zhdukurin Ervis Martinaj, mbretin e lojrave të fatit, por pranoi se raporti I tyre përfundoi në 2017-ën. Kur e takova Santiago Malkon 3 vjet para ngjarjes, nuk isha vetëm me të. Shoku I përbashkët ka qenë Ervis Martinaj. Visin e kam pasur shok prej 15 vjetësh, jemi ndarë në 2017-ën, se cili në punën e vetë. Por e kam ruajtur respektin për të, unë kam pasur bizneset e mija, a I të vetat, edhe I ka pasur bastet e veta. Pasion tam nuk e di çka bërë, nuk kemi pasur as një marrëdhënie borgji. Kur jemi takuar herë të tjera, nuk kemi qenë bashkë, por me miqë të përbashkët, nuk u ambaj mend emrat, jemi takuar në përklabe, lokale. Gjyqtarja Rudina Palloj kërkoi qetësi nga Duka I cili një moment ofendoi prokurorin Behar Dibra, duke I thënë pa aft që e mbajti në kërkim prej 6 vitesh, ndonse ai nuk ka bërë asgjë.